Qeveria po bën jetën fair personave që duhet marrin pagesën e papunësisë për shkak të pandemisë. Duke treguar se e shkëputur është nga realiteti, qeveria ka nxjerr pengesa burokratike që vështirësojnë apo pamundsojnë marrjen e pagesës nga mijëra e mijëra punëtorë. Për të përfituar ndihmën financiare, qeveria u kërkon punojësve emailin, pra adresën e postës së tyre elektronike, si dhe numrin e tyre personal të celularit. Shqetësimi i shprehur nga shumë e shumë kompani është se shumica e punëtorëve nuk kanë adresë emaili, madje një pjesë prej tyre nuk kanë as numër celulari personal. Pa plotësimin e këtyre të dhënave, aplikacioni qeverisë për marrjen e pagesës bllokohet. Askush nuk përfiton dot asgjë. Kjo do të thotë ta bësh të pamundur dhënien e ndihmës, apo në rastin më të mirë ta vështirësosh atë në maksimum. Ky është një nga ato raste që tregon se qeveria merr vendime aty për aty, të pamenduara dhe në kaos, duke i shkuar pas krizës, jo duke e paraprirë atë. Siç tregojnë këto dy dokumenta zyrtar, në datën 26 mars, kërkesa për emailin dhe numrin e telefonit nuk ekzistonte. Ajo u shtua më pas një argumentim. Aplikimi për pagesën e papunësisë që kërkon emailin dhe numrin e telefonit mund t'i shërbejë qeverisë për marrje në mënyrë indirekte të dhënave personale të qytetarëve, por ajo ju a bën edhe më të vështirë jetën mijëra e mijëra punonjësve. Ky është një shembull se si me apo pa krizë, me apo pa virus, qeveria është plotësisht e pandjeshme ndaj problemeve reale dhe situatës shumë të vështirë ekonomike që po kalojnë familjet shqiptare. Për qindra mijëra shqiptarë, pagesa e papunësisë së detyruar është burimi i vetëm i të ardhurave. Aplikimi për përfitimin e kësaj pagese duhet të jetë sa më i thjeshtë, sa më i shpejtë. Burokracia apo çdo skenar tjetër që vonon pagesën sot, do të thotë uri. Faleminderit.